Përshëndetje mesërisë së bashku, vijojmë transmetimin e drejtpërdrejtë në Report Televizion me hapësirën e flesht informativ të orës 10. Ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Shqipëria feston sot 79 vjetorin e çlirimit. Krerët e shtetit do të bëjnë pas pak omazhe pranë monumentit nën Shqipëri, ku çdo vit nuk kanë munguar edhe nostalgjikët e regjimit të diktatorit Hoxha. Veç omazheve janë organizuar edhe disa aktivitete. Shqipëria festoi dje 111 vjetorin e pavarësisë. Një ceremoni shtetërore në Vlorë bashkoi kryeministrin Rama Albin Kurtin, të cilët lan pas dallimet politike dhe shtrënguan duart. Qytetarët shumë nga Kosova, Maqedonia, Malizi ju bashkuan festimeve në qytetin ku Ismail Qemali ngriti flamurin. Në pritjen zgjyrtare të 111 vjetorit të pavarësisë, presidenti Beke i vlerësoi rezultatet e reformës në drejtësi. Ai u bëri thirrje politikanëve shqiptarë që të punojnë për të mirën e shqiptarëve dhe të mos ketë konfrontime në kuvend. Gjykata e lartë rrëzoi kërkesën e Ermal Hoxhës, nipit e Enver Hoxhës, për shfuqizimin e dënimit 6 vjet e 8 muaj burg për trafik kokaine në laboratorin e Cibrakës. 5 vjet nga ankesa mbetet në fuqi vendimi për 104 vite burg për 9 të dënuarit e këtij operacioni. Ministria e Shëndetësisë propozon rritjen e vlerës së ndihmës ekonomike për 64.000 familje në nevojë, pasi ajo aktuale nuk mjafton për dalë nga varfëria, po ashtu kërkohet rishikimi i formulës së pikëzimit për të identifikuar ata persona që kanë nevojë. €85.000 false janë sekuestruar nga policia e Kosovës. Mësohet se sasia e parave është e gjitha monedha 2 euroshe. 6 persone janë arrestuar, nga cilët 3 nga Maqedonia e Veriut dhe 3 shtetas nga Kosova. Milani pa busull humbet në San Siro ndaj Borussia Dortmund 3-1 dhe rrezikon kalimin në 1/8 e Champions. Biletën për mëtej i sigurojnë Barcelona, Atletico Madrid, Lazio dhe Borussia Dortmund.